Enca Haxhiaj është futur në burg nga policia Tiranës pasi në banesën saj u zbuluan 5 vazo me hashash. Pyetja që ne do shtrojmë sot është, a duhet të legalizohet hashashi mjekësor apo jo? E ani ta zbulojmë. E dim kë kanë futur burg? Jo. Encën, se kishe ja ca vazo hashash. E mira ka po. Nëse është që si mendoj jo. Me 5 trojnë ka po shumë mirë që ka futur 200, 200, 300. Që më sytë në burg. Kjo interesot e Ramës. Unë kom ja 3 vazo të ndurës, unë jam nga Durse. Ti bëj 300 thon ti që mos ta haj burgun apo? Unë them po. A? Unë them po. Çfarë do bëj më shumë pastaj? Ku di të çoj gjithë ata? Ti marr unë. Okay. Du me hyksa rrugë, huma huma, fitoj si çekja me vezë. Po. Kishte pas në shtëpinë e vet 5 vazo me hashash. Ku është shkeluar ligjit tu përderisa hashashi është i lishëm? Shqyrje e ligjërun. Ka pas diçka tjetër ajo që kanë. 5 vazo hashash. Deklarata e zyrtare e policisë së Tiranës. 5 vazo me hashash. Po, ndërsa në Boston të Amerikës ishte 7. Mo Gjinov. Një artiste. Ai artisti, gjithë artistët e pinë hashash. Bow down to the king and the queen, jo. E dim se e kam fut. Se kishe pas kë shtëpia vet ja 5 vazo me hashash. Nuk ka shtetë. Nuk ka shtetë, nuk ka shtetë. Ka shtetë. Ajo tha unë tha kam për vete, tha për përdorim, tha vetjak. Po çka na jot kije. Ku din ti çam halli mund të ketë ajo? Mund të ketë një problem shëndetësor që e shëron me atë gjë. Po. Nuk lin as më ushëru. Jo, s'lejm, jo. Si do ta bëjmë? Ndrohet pushteti jo. Ma pilavi më ujë. Hashashi për arsye mjekësore është i lishëm. Po për përdorim personal s'ka lidhje me mjekësinë. Po kam problem me ankthin unë. Kur pija hashash mikën ankthi. Problem shëndetësor është dhe ankthi. Atëherë të rishikojnë ligjin. A pra, ti je pro apo kundër legalizimit të hashashit? Pro. Por duhet të jetë i kontrolluar normalisht. Kam futur në burg Encën. Pak duke se kishte mjelle për vaska kot. E hashash. As i sen bre to. Pa ishi legalizum hashashi mjekësor. Ka mo për vetë e leveta, i shka mod për tregti. Popli po çuditet për disa gjana, nëse mërrim vesh. Një ditë më duke se kur ato vjagat tjenë falas. Viagrat. Po. Me qenë që i boni falas, këj si shkere pensioni, thullë dhe vdesin për hotel e dreqat. Hashashi duhet totalisht të bëhet ilegal. Ilegal? Ilegal, i kunë liqëm, gjdo loj droge, po shkatrojnë masa të re. Po ja, mëmo, unë e pi, që më ka gjithë mo? Po që më ka gjithë mërë burë, ja, si plumb, ja, si po komunikojnë me ty sa mirë. I ke psi që atërin, plot e bërë blot, me budalaj. Se kanë nga shashe, me kanë nga halë tja. Shko interesov. Pse Rama tha që 60% e shqiptarve, kura i pytim ato letra të përshderës si shqiptarve për legalizimin a shashe? Je duke pyt një debil. Je duke pyet një debil, Rama debil, Saliu debil, Ilir Meta debil, ka shkatruar Shqipërinë 32 vite, ti mbo mu... Je kundër Ramës apo Hashashit? Ore, miku im, kundër komplet programit politik të 32 vite. Je pro apo kundër legalizimit Hashashit? Jam kundër. Se më duke sërë ke pi ta një ti vetë? Jo, unë nuk kam pi. S'ke pi? Jo, Hashash nuk pi, unë pi vetëm e raki, nuk e me interesën mu Hashashit. Ashtë e jashtë lishëm e jashtë shoshit. Por Rama tha tere që 60% shqiptarve kanë thënë që po të legalizohet hashashi, edhe i ka legalizohet hashashi mjekësor. Po, të shkërë mërë të farmacia. Sigur e koha Italia dhe Gjermania, Franca, Belgika, të tonë. Po kërë amë i zotit a kultivoj vetë shpi, pak, sa për vetën time. Pse mos ta bëj? Po e prish jetën tonë. Unë jem kundër, nuk do të hashashi, po atë jetë. Po, hashashi është hashash. Pse do me më heqë mu drejtën me pi hashash? Unë s'po të heqë drejtën ty me pi raki për shemë. Ora, pi hashash tines, po nuk... Se tines, ti rakin tines e pin? Ja, raki, o raki. Hashash është hashash. Hashash është qik frutë, brutë figurë, këtë në është. Si brutë figurë, më pse rakia është belo figurë? Raki pi gotë për kjeve dhe knajë. Edhe hashash, një teke dhe knajë. Knoj shpirën, knoj gjetrunin. Ja, hashash ikën po, po ligjet kotë. Pse, ato që kam pi alkohol, s'kam vra robë? Po. Kanë vra. Po në burg ato da. Edhe ato që dëpin më shumë ashase të zhuet, lety në burg. A i që pi raki, shkon i burg leqë ose i fjallë gojë del prapë, përsa ashashi është shumë i keqë. Ashashi është ashash. Se mos i të ashashi mi lishëm, si që është rakia jote? Ja, ashashi është shumë i keqë në botë. Ku është në botë, bota e ka të legalizume? Belgjika, Holanda, Norvegjia, Finlanda, Zvicra, Franca, që do mo? Shqipëri është shumë mrapa. Po, harë për ecim para. Ne ecim para. Për para i dirama. Ne ecim para, nuk e këtim jo kokën mrapa. Ta hongësha zemrë.